Bullgaria është një prej shteteve që mbështet integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Në vitin 2018 ajo do të kryesoj presidencën e BE dhe ministri i jashtëm Ditmir Bushati e shikon me rëndësi intensifikimin e marrëdhënieve me Bullgarinë. Deklarata u bë gjatë konferencës së përbashkët mes vendes kryeministren dhe ministren e punëve të jashtme të Bullgarisë, Ekaterina Zaharieva, e cila ndodhet në një vizitë zyrtare në vendin tonë. Prioritetet e presidencës bullgare janë të rëndësishme për procesin e zgjerimit dhe për Ballkanin Perëndimor si një vend në Ballkan dhe fshinjë ditë të mira dhe ditë vështira të Ballkanit Perëndimor. Së dyti, mes Shqipërisë dhe Bullgarisë ka një bashkëpunim të mirë në NATO dhe ka një bashkëpunim edhe më të intensifikuar për sa i përket atyre fenomeneve që kanë lidhje me terrorizmin, me luftën kundër ekstremizmit dhunshëm. Diplomatia bullgare inkurajoi qeverinë shqiptare që të vijojë reformën në drejtësi dhe reformat e tjera shtetëformuese si e vetmja rrugë për antarësimin e Bashkimin Evropian. Përshëndesim përpjekjet për reformën në sistemin gjyqësor dhe luftën kundër krimit të organizuar. Jam e bindur se në fund të vitit do tregoni përparim në mënyrë që më pas në kohën e kryesisë së Bullgarisë në Bashkimin Evropian, ne të punojmë me ju mbi këtë çështje dhe të marrim një vendim politik për hapjen e procesit të negocimit. Më herët zëvendës kryeministria për reformën gjyqësore dhe ministria jashtëme e Bullgarisë Ekaterina Zaharieva zhvilloi një takim me presidentin e ri Ilir Meta, të cilët ndan pikpamje të njëjta mbi rëndësinë e reformës në drejtësi dhe implementimin e saj.